Po ndodh, turistët shmangin Shqipërinë, i arsyeja. Protestat e opozitës janë për shkak që shumë agjenci turistike të anullojnë prononcimet për të kaluar pushimet në Shqipëri. Kështu është shprehur Vasil Bedinaj, kreu i operatorëve turistik për Jugun. Protestat e dhunshme të opozitës gjatë muajve të fundit kanë bërë që shumë agjenci turistike apo turist të anullojnë prononcimet e tyre në Shqipëri. Ky fakt vërtetohet nga kreu i operatorëve turistik për Jugun Vasil Bedinaj. Sipas tij, vetëm këtë javë janë anulluar disa prononcime, sapo është dëgjuar që partitë politike do të kenë sërish protestë. Kjo situatë, sipas Bedinaj, po dëmton shumë ekonominë e vendit dhe operatorët turistik, pasi janë një zinxhir shërbimesh që mbahen me këtë biznes dhe i gjithë komuniteti mbahet me sezonin turistik. Prisnim që të kishim një bum apo rritje të konsiderueshme. Kjo po na dëmton për shkak të situatës jo pozitive politike në Shqipëri. Dua të theksoj dhe ta dëgjojnë. Turizmi nuk është një industri prodhuese, por turizmi është diçka qefi. Çdo turist që zgjedh që të vijë në Shqipëri dhe sheh në mediat e huaja se në Shqipëri ka trazira dhe klima nuk është e përshtatshme, e anullojnë. Pra, është diçka qefi. Ne po marrim anullime nga agjenci turistike dhe po na thonë dhe shkakun. Për shkak të situatës politike dhe jo të qetë në Shqipëri, ne nuk vim. Është shumë stresuese kur merr mesazhe të tilla për anullim, shprehet Bedinaj. Edhe pse Vlora dhe hotelerit janë gati për të pritur turistët, duket se kriza politike po i step këta të fundit që të vinë në Shqipëri për të kaluar pushimet.